Një person kishte një problem me internetin e tij të numrit. Unë do t'i jap atij 2 zgjidhje me këtë video për të bërë reset 2 gjëra. Reset statistics dhe reset settings. Le t'i shohim të dy resetet hap pas hapi. Si të bëjmë një reset statistics? Shkojmë tek settings. Settings. Personal hotspot. Mobile. Button. Në iPhone, që thëmën, unë bëj video vetëm në iPhone, sepse iPhone Double tap to toggle setting. Jemi te mobile dhe kalojmë Astronomy. Voice. iCloud Drop. Resets to last reset. February 24th, 2026. 5:30 p.m. Reset statistics. Jo ku e keni këtu, reset statistics, dhe tregon se kur është bërë reseti I fundit. Shkurt. Pra, Alert. Do you want to reset your reset statistics? Dhe pasi klikojmë reset statistics, shtypim reset statistics. Ja, këtu. Reset statistics. Po, Button. të bëjmë tani Voice over off. resetin e mobile data network. Voice over on. Settings. Mobile data network. Button. Mobile data. Heading. Sërish të settings të mobile data network dhe në fund do në dal butoni reset settings. Mobile reset settings. Select alert. Are you sure? Reset. Button. Klikojmë butonin reset dhe automatikisht do të Reset bëhet settings. Button. automatikisht do të bëhet reset settings e mobile datas. App switcher. Closing set. Pixel 8. Control center. Airplane mode. Switch button. Off. Double tap and hold to show more controls. Nëse keni Double tap to pyetje, toggle setting. komentoni. Actions Dhe available. pse nuk bëni subscribe? Shumë I shikoni video dhe s'bëni subscribe. Bëni subscribe se ju ndihmoj me shumë gjëra të mira për të keni shumë për të parë te kanali im. Kërkoni Renato Dushniku. Nëse ju dalin videot kështu, thjesht kërkoni Renato Dushniku dhe çdo video e imja ju del. Zhvillojmë videot me screen recording për të parë dhe ju demonstrat në ekran. Kam bërë disa video, pas screen record që kam treguar YouTube. kanalin. Now. Monitor TV. LAJMII. Mirë.